Nuk i bindet policis. Fjeraku t'i fluturojnë 30.000 euro që fshihte në makinë. Nuk i është bindur urdhri të punojnë si të policis për të ndaluar. Ndiqet dhe kapet nga patrulla e policis 37 vjeçari nga Fieri. Në automjet blut i kanë gjetur 30.450 euro. Shuma e eurove është sekuestruar, ndërsa ndaj 37 vjeçarit ka nisur dhe një procedim. Ai nuk ka dhënë shpjegime për origjinën e eurove që po transportonte me automjetin e tij tip Mercedes-Benz. Njoftimi. Nga specialistët për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar në drejtorinë vendore të policisë Fier, u procedua penalisht tetasi, KB 37 vjeç, banues në Fier. Më datë 21/7/2018, në lagjen 1 maj në Fier, në vendin e quajtur Rotondo e kryqëzimit të parkut, duke drejtuar mjetin tip Benz, nuk i është bindur urdhri të punonjësve të policisë në pik kontrolli dhe mbasi është ndjekur e ndaluar nga shërbimet e policisë, ju gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale. 30.450 euro, për të cilat nuk dha shpjegim për origjinën e tyre. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Fier për veprën penale, pastrimi produkteve të veprës penale dhe mosbindja ndaj urdhrit të punonjësit të policisë së rendi publik, parashikuar nga nenet 287 dhe 242 të kodit penal.